أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد بريورسيس الله سبحانه وتعالى أشت që ka zgjedh edhe ka përzgjedh prej vendeve ato që janë më të mira edhe ka zgjedh prej shpirtrave ato që janë më të pastërta edhe ka përzgjedh dhe zgjedh prej njerëzve të dërguar të cilët i ka dërguar të njëst edhe i ka bë fjalët e tyne veprat e tyne moralin e tyne mizan unë i ka bë peshore me cilat matën fjalët e njerëzve, veprat e tyre edhe moralet e tyre. Dhe njoja pejgamberit fundit, Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, është prej tri parimeve fundamentale apo tri bazave të fesë besimtarit, të fesë muslimanit, që është obligim po çdo besimtar, po çdo njeri me njoft pejgamberin e fundit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Por arsye se çdo kush prej neve do të pyetet kur të vendosen në varrin e tina për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. A e ka njoft ato apo nuk e ka njoft? Siç ka në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Innal mayta idha wudhiya fil qabr atahu malakan. Shadid al intihar. I vdekur i kur të vendosen në varrin e tina, i vijnë dy melaçe. I vijnë dy melaçe. Edhe fejen të hirani, e qortojnë ato me të madhe. Dhe në dy melaçe tashpra, onë që kanon dhe hadithet tjera, e suadani e zrakan, që janë zeza, gjyra ty në është e zezë, kërësit e tyre janë të kaltër. Edhe pysim për tri pytje, njona për ty në është, për, që e pysim për Muhammed në sasa. Ma hadha rëgjull, e ledhi bojë se fikum. Kush është kë njeri i cili është dërguar të kjo? Nësë është besimtari drejt, atër të thëtë hua Rasulullah, ajo është i dërguar i Allahot, amanna bihi kena besunta jaana bil bayyinati min indi rabbina fa amanna bi ka arme me argumente qarta prej zotit ton kështu që ne kemi besuar ato mirë po nëse është munafik nëse ka qenë munafik apo gjunashari madh apo qafir ai do thot ahin la edri ai do thot ah nuk e di kush është ky njeri kështu që është obligim po çdo besimtar edhe për çdo në veçantë edhe për çdo njeri në përgjithësi në këtë botë me njoftë të tërguarin e fundit Allah subhanahu taala Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ky njeri ishte zotëriu i bijve të Ademit. Edhe është zotëriu i bijve të Ademit. Është më i madhi prej tyre në këtë botë dhe në ahiret. Është Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Muhammed ibn Abdullahit ibn Abdul Muttalibit. Allah subhanahu taala ka zgjedhë prej Benu Hashim, bive të Hashimit. E Benu Hashim i ka zgjedh prej fisit Kurejsh. Kurse fisit Kurejsh janë pasars të pejgamberit Allahut Ibrahimit a.s. Muhammedin s.a.s.m. ka qenë krijesa më e pasër e Allah s.w.t. Ka qenë më i miri i banorëve tokës. Edhe është më i miri i banorëve tokës në përgjithësi. Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot për veten e tina, fa ana khayruhum nasaban wa khayruhum baytan. Hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu, sonë e tina pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, unë jam më i miri njerëzve. Don prejardhja ime është më e mira pe gjithë njerëzve. Edhe shtëpia ime është më e mira, don familja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është më e mira pe këtë familje në botë. Kë person Muhammed sallallahu alaihi wasallam i dërguar i fundit është rrit jetim. I ka humb edukatën dhe dashurinë e prindërit të tij qysh në vogjli. Edhe Allah subhanahu teala ka qenë ai i cili është kujdes edhe ka ruajtur gjatë gjithë jetës tina, prej vogjlisë tina. Allah subhanahu teala thot, elem yajid ka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty, Zoti yt, jetim, pastaj të strehoj ty. Don të strehoj tek njerëz të tjerë, mirë po vazhdimisht ka qenë kujdesin Allah subhanahu teala. Vazhdimisht Allah subhanahu teala është kujdes për ta, vogjlinë e tina, edhe e ka ruajtur rininë e tina. Kështu që e gjejmë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në jetën e tina nuk ka bë haram. As në vogjli, as në rini.
para dërgimit tina si pejgamber. Kon rjetën, kon njetën e tina, nuk i ka prek për bereqet, apo mi adhuru idhujt që kanë qenë rrëth shabës. Pare se të Allah subhanahu taala ta dërgon si pejgamber, Muhammed s.a.s. u martua me një grua e cila është grua madhështore, me vlera të larta, me virtyte të larta, ka pozit të larta Allah subhanahu taala. Edhe ashtu si qysh i takon një pejgamberit, Muhammed s.a.s. si pejgamberi fundit, edhe Allah zgjodhi për bashkëshortet e tina grua e cila e arriti pjekurin mendjes sajna për i gjithë grave tjera të botës. Dhe në katra për i tyne janë që kanë arrit pjekurin në logikën e tyre, menjën tyre, njana për i tyne është kjo grua e është Khatijja, gruja para Muhammedit s.a.s. Allah subhanahu taala këtë pejgamber e dërgoj në kohën kur toka ishte mbushur me shirk, ishte mbushur me adhurimin e idhujve, ishte mbushur me lajmet apo profecit në thojza të falxhorve edhe të sejrbazave ndryshme. Në kohën kur toka ishte mbushur me krimet maja, me derdhjen e gjakut, kohën kur lidhjet farefisnore ishin ndërprej. Në këtë kohë u dërgoj Allah subhanahu taala dërgoj si pejgamber, edhe ai thirri në adhurimin e Allah subhanahu taala vetëm. Edhe i përmisoj këtë gjendje të rënë, edhe këtë gjendje të keqe që ekzistonte në atë kohë në mbar tokën, e sidomos në tokën e gatishullit arabik. Allah subhanahu taala tregon se ka ngrit lart çështjen edhe përmendjen e pejgamberit sa. Wa rafa'na laka dhikrak. Edhe kemi ngrit lart përmendjen, vendin, pozitën, çështjen tonë. Kështu i thot Allah pejgamberit sa. Mrekullit edhe argumentet e tina janë qarta, edhe të pasra për ata që kanë logjik, edhe ata që kanë zemër shëndosh, i pranojnë më njëherë argumentet edhe mrekullit e pejgamberit sa. Pejgamberi sa ka qenë ai cilin Allah subhanahu taala ka ndihmu me frikë ndaj armiqve të tij. Wa nusirtu bi ru'bi masirat ash-shahr. Pejgamberi sa thotë jam ndihmu me frikë ndaj kafirave një muaj larg. Pejgamberi sa është ai cilin Allah subhanahu taala ka fal gjitha gjunat. Ato që i ka bë më herët edhe ato që të dy bëjnë tarë. Li jaghfiru laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah subhanahu taala thot, Allah t'i ka hall ti krej gjunat, ato që i ke bë më herët e ato që do të bëjë shtarmën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ai cili i pari do të hapet varrit tina, do të çohet varrit tina dhe i pari që do të ringjallet prej njerëzve. Awwalu man yunshaqu anhu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, un jam i pari cili do t'i hapet edhe do t'i çohet varrit tina. Wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Jam i pari cili do t'i lejohet ndërmjetësimi dhe i pari i cili do të ndërmjetësoj tek njerëzit. Pejgamberi sa sonë është pejgamberi që më shumë ti do të ketë pasues. Është i pari i cili do ta tërket derën e xhenetit. Pejgamberi sa sonë thot për veten e tij, ana awwalu man yaqra'u bab al-janna. Unë i pari jam do i cili do ta tërket derën e xhenetit. Pejgamberi sa sonë është i pari i cili do ta kaloj urën e siratit. Pejgamberi sa sonë ishte Abdullahi Shakuran, Shakur, ishte robi Allahut i cili e falendron të shumë Allahun subhanahu teala. Falë gjatë natës, çka në hadithin e Aishës radhiyallahu anha, deri sa kamtë e tina Aishë qaheshin duke qëndruar gjatë në kamp. Edhe kur Aisha radhiyallahu anha e pyeti pse po bën kaq shumë ibadet, kur Allah t'i ka falë gjunat, ato që i ke bërë, ato që do t'i bësh tarmën, ai ka thonë afala yakunu 'abdan shakura. A mos jemun rob falendërues për Allah subhanahu teala. Namazi ishte gjëja më që më shumë të kënaqesh në pejgamberin sa. Wajhu ila qurratu 'aini fi s-salah. Pejgamberi sa sa gjëja që më shumë të më kënaqesh mua është namazi. Allah subhanahu teala ka bën namazin gjën që më shumë të kënaqesh shpirtin tim. Ngritej natën falej për Allah subhanahu teala, duke qenë mukhlis i sinqert edhe khashi', duke qenë i përulur për Allah subhanahu teala. Abdullah ibn Shajiri të regon, thot e tejtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli
ولجوفه أزيز كأزيز المرجل من البكاء. Edhe kam arë, e kam po një herë pejgamberin sa sam duke u fal, edhe kam dëgju në gjoksin e tina, kam dëgju zhurm. Asho që është bën zhurm, ajo ena kur të vlon, uje kur të vlon. Shtu në dëgjoj zhurm për gjoksit pejgamberin sa sam, tra për i qajturit që e bën të për Allah, subhanu wa ta'ala. Kurse vetë pejgamberin sa sam këthat për vetën e tina, Wallahi, inni le etkakum lillah. Pasha Allahun, unë jam personi që më shumë të i friksohet Allahut subhanahu wa taala. Hadithi është mutafakun alej. Pra pejgamberi sa sa më është ai i cili më dhan të vazhdimisht Zotin e tina. Kishte edep, edukat lart me krijuesin e tina, me Allahun subhanahu wa taala. Kur nuk pretendojnë, nuk ka pretenduar për veten e tina që ka diçka në dorë përveç as sa i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala i thotë atina: "Kul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah." Thuaj o njerëzve që unë nuk posedoj për vetën time asgjë më shumë, as dobi, as dëm, përveç atë sa më ka dhënë Allah subhanahu wa taala, përveç atë sa dhënë Allah subhanahu wa taala. "Wala kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khayri wama masani yassu." Pastaj thot thuaj atyre se sikur unë ta kisha ditur të mshehtën, atëri kisha shtu të mirat për vetën time, edhe kur dhe keqja s'kish më ngodit mu. Pra kjo të regon që e gjithë e mira dhe keqja është ndore në Allah subhanahu taala. Për këtë Allah subhanahu taala i thot pejgamberit sa sam: "Kul inni la amliku lakum darran wa la rashada." Thuaj ju të njerëzve që unë nuk posedoj për juve as dëm, as udhëzim. Ibn al-Kathiri rahimahullah kur komenton këtë ajet thot: "Ai innama ana basharun mithlukum yuha ilay." Allah ka dashur mi tregu kët pejgamberit sa sam, edhe për mes tina mi u tregu njerëzve tjerë që ti, o Muhammed, je vetëm njeri, sikur se tjert. Ju ha i leje, Allah subhanahu taala ka thonë, bejamësëm, thujë ati njerëzve që unë jë njeri, sikur se ju. Mua vetëm më vjen shpalja. Në nuk kom diçka privilegjë ma shumë se ju. Privilegjë vetëm është që mua më vjen shpalja për Allah subhanahu taala. Wa abdun min ibadi Allahi leise i leje min el emri shej. Gjithashtu Allah subhanahu taala këtë ajet i thot pejgamberit, thuaj o njerëzve, to janë fjalët e Ibn al-Kathirit, që unë jam rob i robëve të Allahut, nuk kam dorë asgjë prej çështjes juve. Fi hidayatikum wala ghiwayatikum. Don as nuk më uzu juve, as më ju deviju. Bel el marji'u fi zalika kullihi ila Allahi azza wa jalla. E gjithë kjo kthehet te Allah subhanahu taala. Pejgamberi sa sa ishte ai i cili ishte njeriu më modest. Pejgamberi sa sallam ishte njeriu i cili më smiri sillej me njerëz. Gjithmonë e gjejmë se pejgamberi sa sallam ulej zbashku me fukarat, do të thotë varfrit. Edhe hante zbashku me meskinët, me ata që nuk kanë. Yakhsifu na'lahu. E gjejmë se pejgamberi sa sallam ishte çurthat Aisha si çdo kush prej juve. I rregullonte këpucat e tina. Wa yakhdimu ahlihi wa nafsuhu. Edhe i shërbente familjes edhe vetes tina. Pejgamberi sa sa me gjejmë për modestisë tina, që ai pinte prej enve që janë të vjetra, që kanë qenë shumë të vjetruara. Edhe zbashku me shokët e tina, ka bardh gur edhe tulla për ndërtimin e xhamisë tij. Kur nuk e gjejmë që pejgamberi sa sa mi ka shërtu ndo njerë shërptorët e ti, apo ju ka gjetë meta atyne. E nesi radiallahu anhu të regon, thot: "Khadim të Rasul Allahi sallallahu alaihi wa sallam e tisa sinin." I kam shërby pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam 9 vjetë. "Fa ma abe alaihe shej un kat." Kor nuk më ka gjetë meta, apo nuk më ka qërtuar gjatë këti shërbimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam ishte aji cili i respekton të vjetërit, edhe ishte i mshirshëm për dvegjlit. Edhe thoshte: "Lejse minna men la i wakir kebirana, wa la i arham sahirana." Nuk është për njëve aji cili nuk i respekton të vjetrit, të moshuarit, dhe nuk është i mshirëshëm dajt veçblë, dajt fëmive. Pra ndaj e gjemë se pejgamberi sasam, kur kalën të afër fëmive të veçblë, ju jep të selam atyne. Edhe njëherë një fëmi, i cili e kishtë emni Ebu Umejr, i kishtë pas një zog, edhe pejgamberi sasam, për i dashnis, dhe mund kër i ka po që, a i zogu
Do më nështë lëndu apo i ka ikë prej dorës, ka thonë ja, Eba Umer, ma dha faalën u gherë. O bu Umer, qa u bo me në gherën, do më qa u bo me atë zogën e vojli cili i ku prej dinë. Do më prej dashnisë e ka pas për të veçlit. E nëse radiallan hu të rëkonë, thotë, Mara ejtu ahadën kane arhame bil ijali min Rasulillahi sallallahu alis. Nuk kam pa asë një njeri cili ka qenë me më shërshëm për familjet, do thotë për gratë, për fmitë, për doptit, se sa pejgamberi sallallahu alis. Pra pejgamberi sallallahu alis, vazhdimisht ka qenë njeri i cili ka tregu më destin dhe i tjerve, ka qenë shërbim tjerve, e ka për ullë vetën në shërbim tjerve, sidomos shërbim të atyre që kanë qenë të dopt. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte shumë bojarë, vazhdimisht jepte. Edhe dhanja e tina, dhanja që e pasurisë tina, ishte duke qenë i mbështetur në Allah subhanahu wa taala, edhe duke qenë bojarë, duke qenë i gjemërt, duke di që Allah subhanahu wa taala nuk ja humb kurrë këtë dhanja, nuk ja humb kur mundin që e ka dhënë për Allahun subhanahu wa taala. Edhe sa që është kërkuar prej tina ndonjë gjë për i pasurive të kësaj dunjaje, kur pejgamberi sa sallallahu nuk e ka ndaluar, kur pejgamberi sa sallallahu nuk i ka thonë jo dikujt, siç ka në hadithin mutafakun alayh. Pejgamberi sa sallallahu kur nuk e idhronte apo nuk e mërziste kjo dunjë. Nëse diçka për kësaj dunjaje i ikte atina, kur nuk ka qenë mërzitur pejgamberi sa sallallahu. Pejgamberi sa ja kthej shpinën tërësisht kësaj dunjaje, edhe u angazhua plotësisht për jetën tjetër, për jetën e përjetshme, ahiretin, për xhenet. Dhe kështu pejgamberi sa sallallahu thoshte, "Ua në hadithin që transmeton Imam Tirmidhiu, ma li wa li dunya. Çka kam punën me dunjan? Ma ana wa dunya illa karakibin. Istawalla tahta shajaratin thumma raha fatarakaha." Dhe shembulli im me dunjan është sigurisht se një udhëtar i cili duke udhëtu në rrugën e tina është ndarë dhe ka pushu në një hije, pasaj thot është qupër e soj hije dhe e kalon. Në pejgamberin sa sam zemrë tina ishte lidhur me ahirat, jo me jetën e kësaj dunjaje. Pra ndaj e gjejmë se pejgamberin sa sam shka në hadithet të sakta kalonin muaj e muaj, edhe në shtëpinë e ti nuk dizë e zjarri, nuk përgadit e gjell në shtëpinë. Shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kalonin net një pasyshme, e familja tina nuk gjente darkë me hangër. Shpesh ka ndodhur që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dalë prej shtëpisë tina për shkak të urisë, për shkak se ka kaplu nxehtësia urisë, e ka nxjerrë prej shtëpisë tina, ndoshta dikush e thirr për darkë, për drekë apo për darkë, edhe ia bëk me hangër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndodhë shpesh i ka lidh gurë në barkun e tina prej dhimbjeve që ka ndje nga uria e madhe. Edhe shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e njihnin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam kur ai ishte i uritur, duke ndëgju e duke vrejt se zani tina ka ndru. Ebu Talha radiallahu anhu tregon, thotë se mjetu Rasulullahi sallallahu alajhi wasallam e dhaifen arifu min el fihi el jur. Sot e kam dëgju pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, zani tina ka qenë i dopt, edhe kam ditë që këto ka prej juristë madhe. Shpesh ka ndodhë që në bejtu në buën, në shpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në shtëpit e grave tina, kalonin ditë edhe nuk është asgjë prej ushqimit përveç se uji. Si shka orë hadithet, një hadith ku një njeri erdhë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i ka thonë inni një me gjhudun. Unë jam njeri i lodhur, i uritur, unë ka lypë për pejgamberit sallallahu. Atër pejgamberit sallallahu ka dërgu edhe ka thonë shko të shpia ime dhe lypë. Kur ka shku të gjitha shpit, të gjitha gratë e pejgamberit sallallahu për me lypë, gjitha për tyre ka thonë wallahi, walladhi ba'atha bil haqqi lejse ledejna ilelma. Pasha atë i cilit ka dërgu ty me dërtetën nuk ka në shpin tonë veç se ujë. Po në gjitha shtëpitë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhomat e ngrohtë tina nuk ka pas ushqim tjetër përveç se ujin. Dhe me gjithë këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me gjithë këtë uri, me gjithë këto sprova, prap ishte personi i cili më shumë ti edhe kishte plotësuar frikën ndaj Zotit Allah subhanahu wa taala.
Pra ndaj nëse e gjente ndo një hurme, shtëpin e tina, thashtë, pra prej modest, prej zuhdit, prej vara që ka pas, frikës dhe Allah subhanahu wa ta'ala, thashtë, laula inni akhsha ennehu min sadaka, ennehu min sadaka, la keltua. Sikur mos t'i kisha friksu që është prej sadakas, do pe anëson e ka pas ndalu me sadakan, e kisha hangër, do me gjithë urin që ka pas, prap nuk e ka hangër dhe i sa është vërtetuar prej sadakas, apo jo, ajo hurme që ka gjithë shtëpin e tina. Pra për nga me e sasam, për jeta, të onë i sërvoj atina, apo për nga me e sasam, për jetës gjeti, në gjitha vështërësit, të onë fatkeqësit, edhe musibetet më të mlaja. Pra si që thamë, për nga me e sasam, është ta i cilë është urrit jetim, edhe nuk e shijoj, do të dashurin e nënës tina, edhe sytë e tina nuk u knaqen me pa, babën e tina. Populli tina vazhdimisht e ofendon të ato me vepra, don me gjymtyr edhe me fjal. Anese radiallahu anhu të regon, thot dharabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta ghushi alaihi. Thot njëherë, merrëten hatta ghushi alaihi. Njëherë thot e kanë godit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam populli tina aq shumë sa që thot i karot fikta tina. Me gjithë kët, ata vazhdimisht e ofendonin edhe akuzonin se ajo është i çmendur. Thonin se ajo është sihirbaz, edhe e cilësuan ata si njeri i cili është gënjeshtar. Allah subhanahu wa taala thot: "Wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab." Kafirat pa besimtar thon po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Kjo është sahir, është sihirbaz, edhe është kadhab, është gënjeshtar i madh." Edhe në kohën kur në hijretin e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u vendos në shpellë. Edhe në atë shpellë kishte frikë të madhe, trishtim, mërzi. Edhe me gjithë këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thashte Abubekrit: "La tahzan inna Allaha ma'ana." Mos u dëshpëro. Allahu është me neve. Në luftën e Uhudit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju thye njëra një disa prej dhënëve të tij. Në këtë luftë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u lëndua edhe u flagosën fytyrën e tina. Deri sa gjaku i tina rrjedhi. Donë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht ka shiju atë, e ka shiju nxehtësin e ka shiju nxehtësin e uris edhe e ka shiju atë vështirësin edhe shpërsin e armiku tina. Deri sa ka edhe koha kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vendosën edhe helm në ushqimin e tina. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e i banën edhe sër, i banën magji rrëth familje dhe rrëth grave tina. Vazhdimisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i vinë sprova, e vinë fatkesi. Edhe me gjithë këto, pejgamberi Allah subhanahu wa taala i thoshte fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Bo sabër, bo durim, ashtu siç bënën pejgambert më dalluar ulul azmi, e që njihen pas prej tyne. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i vjen këto vështirësi, këto sprova, këto fitnë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ato i ia tregonte Aishës radhiyallahu anha duke thënë: "Ja Aishatu, laqad laqitu min qawmika ma laqit." O Aisha, o Aisha, vërtet kam, vërtet kam, jam ofendu edhe më kanë nënçmu popullit aq shumë ashtu siç dihet. Ton hadithën e transmeton Imam Buhariu. Pejgamberi sa son duke qenë jetën e tina i kanë vdekë 6 prej fëmijëve tina. Edhe me gjithë këtë, me gjithë këto mërzi, me gjithë të gajlë, me gjithë të gajlë, me gjithë të sprova, kur pejgamberi sa osam nuk undal për i davetit, për i thirës në Allah subhanahu wa ta'ala. Pra, pejgamberi sa osam vazhdimisht bënd të sabër ndaj vështirësive, ndaj brengave, ndaj pengesave të kësa jetë. E dhe thot për vetën e tina, hadithën që transmiton Imam Ahmed Musnid e tina, lëkad u dhitu fillahi ma lam ju dhe ahadun. Thot vërtet, jam nënçmu apo jam poshtru për hir të Allah subhanahu wa taala, aq sa askush për njerëzve nuk është nënçmu, nuk është poshtru kaq shumë sikur se unë. Me gjithë këtë pejgamberi sa sa ishte njeri i cili kishte zemër but, zemra tina ishte mbushur me mëshirë. Prandaj nëse ndëgjonte namazin e tina, nëse ndëgjonte ndonjë fëmijë duke qajt, e shpejtonte namazin duke e ditë atë marakun e madh që e ka nana për fëmijën e tina. Do nuk e zgjasë namazin shumë, që pasaj nana tina më mbrengos për atë fëmijë.
E gjejmë se pejgamberi sa sa i vizitonte vazhdimisht Bekijen, do në varrezat që kanë qenë afër xhamisë tina, edhe kujtojnë të ahiretin edhe çante. Pejgamberi sa sa një ditë që të regon atë mshirën që e ka po në zemën e tina, vizitonte Ibrahimin al-Islam, Ibrahimin, djalin e tina. Do në djeni për fëmijëve tina, djemëve tina ka pasur në Ibrahim, edhe pejgamberi sa ka dërgu Ibrahimin për më ushqy ose mi dhanë gji që shka qenë adetin atë kohë të një gru edhe në shatrat ku ka qenë ajri pasër e kështu më radhë, edhe kur shkante me vizitu pejgamberin e sasam e gjente do në hadithin që transmeton Imam Buhariu, e gjente Ibrahimin që ishte i tërë i plorosur, edhe me gjithë këtë pejgamberi sa e afronte ata afretina e pustë edhe i mërtë e nuhaste, do në i mërtë e erë, edhe duke të regu këtë atë dashurin si prinë që ka pas ndaj fëmijëve e tina. Edhe kur ka vdek Ibrahimi, pejgamberi sa sa më është mërzit shumë. Edhe ka thonë, të në hadithin që është më të fokon a lej, inë në kalbe, inë në lajnë e letet ma, vërtet syri loton, ma inë në kalbe le jahzen, dhe vërtet zemra, në në mërzitet, wa la në kulu illa ma jurdhi rabbena, kurse ne nuk thejme vetëm atë, qka e knaqë zotin tonë. Tam prap ka qenë i knaqën me caktimin e Allah subhanahu wa taala. Pastaj thot wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Do vërtet thot ne jemi të shpruar edhe jemi mërzit për ndarjes tonë o Ibrahim. Pa pejgamberin sa sa ishte ai i cili kishte arrit pjekurin edhe për sosmërinë e mëdhes. Pejgamberi sa sa ishte ai i cili kishte moralet më të larta. Për këtë gjë se pejgamberi sa sa korrën me dorën e tij nuk e ka godit askënd. Aisha radiallahu anha tregon, thot ma dharaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu bi yadihi, la ra'atan wala khadiman. Pejgamberi sa sa kur nuk e ka godit askën me dorën e tina. As shërbëtor e as grua. Hadithin transmeton Imam Muslimi sunen e tina. Pejgamberi sa sa ishte njeriu më i pastër, ishte njeriu me moral më të lartë, njeriu më i ndershëm. Për këtë gjejmë se pejgamberi sa sa lam tamassa yaduhu imra'atan la tahlula. Kur nuk e ka prek dora tina një grua e cila nuk ka qenë halal për to. Pejgamberi sa sa ishte ai i cili ja jep të hakun, ja jep të drejtën gjithve, edhe grave tina, edhe shokve tina. Pra ndaj e gjimë se, pas vdekjes të Hatijës, duke të regu respektin që nga pos, da i gruas tina të parë, edhe drejtë, mi adhon hakun drejtën familjes gruas tina, pas vdekjes ajna, kur prejnë ndo një dele, e ndonë të ato pjesë, edhe ja shpëndonë të shoqeve të sajna. Kurse pejgamberin sa sa, gjithashtu i ndëron të shokët e tina. Indëronte ata që ishin afër tina, edhe kur nuk i ka dhënë përparësi vetes tina ndaj shokëve tina. Uthmani radiallahu anhu thot, kane Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuasina fil qalili wal kebir. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë, na ka nda, ka qenë i barabart me neve. Në gjithdo, pavarësisht a ka pos pak apo shumë, gjithën ato e ka nda zbashku me neve. Ka qenë i barabart me neve. Po, morali pejgamberit sa sa ju mjafton gjithve. Morali pejgamberit sa sa ju mjafton gjithë njerëzve deri në ditën e kiametit. Pejgamberi sa sa ka qenë halim, ka qenë i urt, ka qenë i burt. Kur nuk e ka kthyr të keqen me të keqe. Mirpo vazhdimisht ka fal. Pejgamberi sa ja ka fal tjerëve. Nuk ja ka kthyr të keqen me të keqe. La yaghdabu li nafsihi wa la yantasiru la. Kur nuk u hidhru për veten e tij. Kur nuk është hakmar apo nuk ka bërë një vepër që më ndihmu vetën e tina. Kështu që e gjejmë se shpesh vënë të ndonjë beduin, ka pas rase kur vënë të beduin edhe tërheqë të pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për robën e tina dhe sa lënë të shaja në qofën e tina. Edhe kërkon të prej pasurisë që ja ka dhënë Allahu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Apsaj nuk ka pas pasur. Mirë po me gjithë këtë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka aj duke busteshur edhe i jep të prej asaj që ka lypt aj prej tina. Pra ndaj e gjejmë se pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ja ka fal atina që i ka bërë seher. Pejgamberi sa sa nuk u hakmor ndaj atina i cili e vendosi helmin ushimin e tina. Pejgamberi sa sa ja fali gjithë atyre cilët e luftuan deri në momentin kur lor çliroi Mekën, ai u tha atyre intaliku shkoni fa antum mutlaqa idhabu fa antum mutlaqa, shkoni se së gjithë ju jeni të lirë. Nuk u hakmor ndaj tyre me gjithë këshiat që ja bon edhe me gjithë
sprova që ata e shkaktuan pejgamberit sa. Aisha radiallahu anha tregon, thot ma nile minhu shay'un qattu fa yantiqu min sahibihi. Thot nëse i ka dikush i ka marr diçka pejgamberit sa. Kur thot nuk është hakmar ndaj atina që i ka marr diçka pejgamberit sa, apo e ka ofenduar me fjalë apo i ka bën ditë keqe. Pra pejgamberi sa sa vazhdimisht ka qenë i mirë në raportin sjellur me tjerë. Ka qenë i butë. Është sjell mirë ndaj tjerëve. Vazhdimisht është buzëqesh kur është takuar me tjerë. Xherir ibn Abdullah radiallahu anhu tregon, thotë ma ra'ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa tabassum. Thotë sa herë që më ka pa pejgamberi sa sa vazhdimisht, sa herë që më ka pa pejgamberi sa sa herë që më ka taku, është ka buzëqesh edhe është sjell mirë ndaj meje. Pra gjenë se pejgamberi sa sa vazhdimisht interesohej për shokët e tina, për gjendjen e tyre. Çaj kanë punë shokët e tina. Edhe ju jep të përparësi ata cilët kanë qenë më devotshëm. Ata cilët janë jo me dijen edhe me devotshmërinë e tyre. Pra pejgamberi sa sa sjellja e tina edhe shoqërimi i tina me tjerë ka qenë i mirë. Edhe vazhdimisht pejgamberi sa sa i lidhte apo i mbante lidhjet farefisnore dhe kur pejgamberi sa sa nuk ka tregu pa drejtësi apo mi bo zullum dikuj tjetër. Pejgamberi sa sallam gjua tina ishte e pastër. Ma kane fahishan wala mutafahishan. Qërë thëtë Aisha radiallahu anha. Nuk ka qenë pejgamberi sa sallam i cili e ka pas shprehje të këqija. Don kur nuk ka shoh pejgamberi sa sallam. Don kjo prej natyrshmërisë që ka kriju Allah subhanahu wa taala, që ka qenë si pejgamber. Mirpo nuk ka qenë edhe mutafahish, edhe nuk ka qenë prej atyre që edhe pse nuk janë me fjalë këqija mundon mu bë. Don pe ansam as nuk ka qenë as nuk u mundu kur me kanë prej atyre që kanë që thojnë fjalë këqija, që shojnë apo që ofendojnë. Mirpo ka qenë kanë ashadu hayan min al-adra'i fi khadriha. Ka qenë më i turshëm se sa ajo vajza e cila është e virgjër në shtëpinë e sajna. Kështu ka qenë pejgamberi sa sa. Pra pejgamberi sa sa cilësit, virtytë e tina më të mira, të regonë modestin e tina. Për këtë shumë se pejgamberi sa sa nuk i ka pëlqy fjalët që e madhrojnë ato apo që e lavdrojnë ato. Njerë ka orë një grup të pejgamberi sa sa në hadithë që transmeton një imam Nesaiu, edhe ka thonë ja Muhammed, ja khajrana, ja bëne khajrana, ja sejjedena, ja bëne sejjedena. Ka thonë o Muhammed, ti e ma i miri joni, ti e biri ma të mirit prej neve, ti e zotrio jënë, ti e biri i zotrio tonë. Atër pejgamberi sa sëmë ka thonë, ja Johannes, kullu bi kaulikum. A ju njerë suani me fjallë të juve, nuk mëse të prani me madhrim, mëse të prani me lavdrime. La jeste hujen në kumë shëjtan, mësë ju devjen shëjtani me këto fjallë, të te për ta që për i thoni për mua. E në abdullahi u rasul, unë jam robi Allah të dhe. La u hibë anë të nziluni, fauka menzile, fauka lë menzile të lëti, enzile Allahu i lejë. Elzenje Allahu fiha. Thot nuk kam qef që jo më më dhanë pozit më të lartë se sa atë pozit që më ka dhanë Allah subhanahu wa taala. Thot në rabi Allahot edhe i dërguarit tina, jo ma shumë. Pasaj e gjemë se pejgamberi sa sallam kur i vinte dikush musafir, ai nuk e, me ushqimin që e kish nuk e të pronte. Dhe mësi që me pronte dikush me syfaqësi. Do nuk dojnë me ndëru musafirin se kanë obligim për Allah subhanahu wa taala, mirë po pe syfajsis dëshirojnë që çdo shim që kanë aty afër ja dhajnë atin apo ja prezantojnë. Gjithashtu nëse nuk kishte ushqim pejgamberi sa sa nuk e tepronte, edhe nuk mundohej me shku me marr ushqim, pastaj gjithashtu me bë këto për syfajsis. Mirë po çdo gjë që ka bën pejgamberi sa ka bën me sinqeritet. Prandaj gjejmë se sahabët e donin shumë pejgamberin sa. Sahabët e donin me dashuri të madhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. In qala istami'u li qawlihi. Nëse ka thonë diçka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atë kanë dëgjuar ata fjalën e tij. In amara tabadaru ila amrihi. Nëse ka urnu për diçka, ata kanë shpejtu cili prej tyre pe zbaton apo pe kryen urdhën e pejgamberit sallallahu. Enes radhiyallahu anhu tregon fat lam yakun shakhsun uhibbu ilayhi min rasulillahi sallallahu. Asnjë person nuk ka qenë më i dashur tek ata, domethë sahabët së pejgamberi sa më sa. Pra pejgamberi sa më ka bashku, ka mbledh prej moraleve ato që janë më të mirat.
edhe prej edebeve, prej edukatës, ajo që është më e pasër. Shejhul Islami Ibn Taymija rahimahullah thot: "La tuhfad minhu kadhibatun wahida." Kur nuk njihet që pejgamberi sa son doniherë ka rrit. Kur nuk njihet që pejgamberi sa son doniherë ka thon doni rran apo doni gënisht. "Wala dhulmun wahid." As që i ka bën padrejtësi dikujt doniherë. "Wala ghadara bi ahad." As që e ka tradhtu dikon. Belkane asdaqun nas. Mirpo thot ka qen njeriu më i drejt, wa adaluhum, më i drejt i ka qenë prej tyne. Më i sinqerti, wa ufahum bil ahd, njeriu që më shumëti e ka përmbush premtimet e tina. Ma ikhtilafi l'ahwali alayhi min amnin wa khawfin wa tamakkunin wa dha'f. Edhe pse thot gjendja tina ka qenë ndryshme, ndonjëherë ka qenë ka pas siguri, ndonjëherë ka pas frikë, ndonjëherë ka qenë fort, ndonjëherë ka qenë dobët, mirëpo gjithmonë pejgamberi sa son ka qenë drejt, ka qenë sinqert, ai ka përmbajt premtimet, i ka përmbajt, ai ka përmbush premtimet e tina. Pejgamberi sa son i respektonte edhe i madhronte antarët e familjes tina. Prandaj gjejmë se kur Fatimia radhiyallahu anha vizitonte atë, pejgamberi sa son ngritej në këmbë edhe ulte afër vetit. Edhe pejgamberi sa son këtë rast ka thonë: "Khairukum khairukum li ahlikum wa ana khairukum li ahli." Më i miri për juve është ai që më së miri sillet me familjen tina. Kurse thotun më së miri sillna, për këtë juve më së miri sillna me familjen time. Pastaj pejgamberi sa son me gjithto moralet larta vet Allah subhanahu wa taala krijuesi tina ka dëshmuar për të që ka moral të lartë. Allah subhanahu wa taala thotë: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Vërtet ti je në një moral të lartë. Dhe me gjithë këto sjellje të mira, virtyte dhe moralit të larta, pejgamberi sa son gjithashtu ka qenë njeriu më i bukur. Ka qenë njeriu me pamjen më të mirë, njeriu më i heshëm. Ta në fytyra e tina, vazhdimisht ka shkëlqyer ashtu siç shkëlqen nata, e siç shkëlqen hana natën e Bedrit. Do natën e 14 kur hana është e plot. Bara Ibn Azib radhiyallahu anhu thot: "Lam ara shay'an qattu ahsana minhu." S'kam pa asnjë gjë më të mirë dhe më të bukur se sa pejgamberi sa son. Trupi i tina ishte i mirë, edhe vazhdimisht në bante erë të mirë. Por këtë arsye e nesër, radiallahu anhu thot: "Ma shëmëmtu anbarën, kattu, wala misken, wala shejën, atë jabim në Rasulullah." Nuk kam nuhat, nuk kam ni, as një misk, as një aromë të mirë, as një gjëmë të mirë, se sa aroma pejgamberit, salam asme. Gjithashtu pejgamberit, salam, ka qenë personit, do mund ka qenë elokuent, ka pas oratorit lartë. Pejgamberi sa son kur fliste, fjalët e tina më njëherë do mën zemrat i merrnin ato edhe i bënte për vete. Dhe me gjithë këtë pejgamberi sa son vazhdimisht kohët e tina, momentet e jetës sina ka qenë i ka mbush me ibadet, me adhurim ndaj Allah subhanahu wa taala edhe me vepra që e kënaqin Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala thot: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuaj: "Namazi im, kurbani im, jeta ime, a me nësëm i gjithë jeta tina, dhe vdekja ime gjitha jenë për Allah në Zotin e botrave." Pej momentin kër Allah subhanahu taala ka dërgu si pejgamber, e derin vdekjen e tina, Muhammed s.a.s. vazhdimisht ka thirë në tauhid, ka thirë me adhuru vetëm Allah në subhanahu taala, edhe ndalën të umetin e tina që mos më ranë shirk. Prandaj, pejgamberi sa që shkon hadithën la khaira illa dalal ummat alayh. Nuk ka asnjë khair, asnjë mirë, veç se pejgamberi sa sallam e ka udhëzuar umetin e tina drejt së mira. Wala sharra illa hadharaha min. Nuk ka asnjë sharr, asnjë keqje, veç se pejgamberi sa sallam e ka paralajmëruar. Edhe jo ka tërheq vërejtjen umetit tina prej së keqje. Prandaj është obligim për çdo musliman që të përmbahet rrugës pejgamberi sa sallam. Kapës pas sunetit tina, pas udhëzimit edhe sunetit tina, edhe në të ketë kujdes që mos me kundërshtu rrugën e pejgamberit sa son, me shpëtu në këtë donja dhe në ahiret. Pasaj pejgamberit sa son, me gjithë këtë pozitë lartë, që ka pasë Allah subhanahu taala, ai ka qenë njeri si kurse gjithë ne. Pejgamberit sa son ka qenë njeri si kurse gjithë ne. Ai është smu, anë që e sjalu marët, është e ka kapë uria, Allot është shpesh është mërzit, ka flejt, është zupi i gjumit, është martu,
Do nuk ka pas pejgamberi sa sam cilësi pe cilësive të rububijes apo zotrimet me konë ortak me Allah subhanahu wa taala në zotrimin e tina apo në uluhije në adhurimin me Allah subhanahu wa taala. Ai ka qenë njëri sikur se gjithë ne, përveç se Allah subhanahu wa taala ka veçuar pi tjerëve edhe ka ngrit me shpalljen që ja ka dhënë atina ndaj gjithë, duke e veçuar, duke e dalluar prej gjithë njerëzve të tjerë. Kul innama ana basharun mithlukum yuha ilay. Pejgamberi ka thonë, Allah subhanahu wa taala ka thonë, pejgamberi thuaj të njerëzve, unë jam njerëz sikur se ju. Po çka dalloj për juve që mua më vjen shpallja? Nuk ka dallim tjetër pejgamberi sa thon për njerëzit i pra, pejgamberi sa as nuk bën më ngrit më lart se pozita që ja ka dhënë Allah subhanahu wa taala, mirëpo gjithashtu as mos më ia mangësu pozitën në cilën e ka ngritur dhe ka vendosur Allah subhanahu wa taala. Pra, është obligim me pasu udhëzimin e pejgamberit sa thon, edhe me shëmbylluj urdhën e tina. Me zbatu, me u bind urdhët pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse dikush dëshiron me madhru pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, atë madhrimi i tij është në urdhën edhe ndalesën e tij. Nëse ti don me madhru pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, atë bindje urdhët e tij edhe ndalo prej ndalesës tij. Uzo me udhëzimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe paso sunetin e tij. Kjo është madhrimi edhe dashuria jote ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra pasoj me bindje ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam zbresin zbret mëshira Allah subhanahu wa taala. Edhe zbresin të mira të shumta. Allah subhanahu wa taala thotë wa ati wallahu war rasul la'alakum turhamun. Bindje me Allahut, edhe të dërguarit nëse doni më mëshiro. Nëse doni më kanë me të mëshiruar Allah subhanahu wa taala, atë bindje Allahut edhe bindje të dërguarit tin. Prandaj dashuria ndaj pejgamberit sa son është me bindjen ndaj urdhëve tina. Edhe kjo dashuri duhet të jetë më e madhe se sa dashuria ndaj fëmijët edhe ndaj prindit. Pejgamberi sa sa më thot, la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Fat askush pe juve nuk ka besu derisa un t'jam më i dashur tek ai se prindi tina, fëmiu i tina edhe njerëz përgjithësi. Kan hadithin që transmeton Imam Buhariu në sunetin. Pastaj me pasimin e pejgamberit sa sa më tyt përmirësohet jeta jote. Ton jo vetëm që shpëton në ahiret. Mirpo te edhe në këtë dunjë kemë pas të mira. Edhe në këtë dunjë kemë pas të jetë mirë, kemë arritur lumturin. Allah subhanahu wa taala thot: "Men amila salihan", ai cili bën vepër të mirë. Cila është vepra e mirë? Vepra që është pajtueshmërinë në sonetën e pejgamberit sa. Min dhakarin aw untha, pavarësisht a është burr apo femër, a është mashkull apo femër, ai që bën vepër të mirë, pajtueshmërinë me sonetën e pejgamberit sa, wa huwa mu'min, duke qenë besimtar, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Ata thot, ne do t'ja dhajna atina një jetë të mirë. Ne do t'ja japim atina një jetë të mirë. Pasimin e sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do t'arrish ti me pas jetë të mirë dhe lumturinë këtë botë edhe në ahiret. Wa lanaziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Edhe thot, Allah pasaj ne do t'ja shpërblejmë atyne me shpërblimin më të mirë vepra që i kanë bë, do thonë pajtueshmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra lumturia dy botrave. E dy jetëve, jetë e saj bote, dhe jetës tjetër është me pasimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Uati Allahu wa rasuluhu uati Allahu wa rasuluhu la'alakum turhamun. Bindja e Allahut dhe të dërguarit nëse ju doni të jeni të mëshiruar. Don këtë botë edhe botë tjetër. Wa man yuti Allaha wa rasuluhu faqad faza fawzan 'azima. Ai i cili bindet Allahut dhe të dërguarit tij ka shpëtuar me shpëtim të madh. Ose ka fitu me fitim të madhë. Po në këtë botë edhe në ahiret. Edhe nëse nuk ka krenari për muslimant këtë botë, apëse kjo është teme veçantë që kemi folë o marë të rëksojna, përveç se me pasimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse muslimant dojnë me arrit krenari në ashtu që që kam pasë edhe njëherë këtë botë, atër do të pasojnë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse dojnë me shpëtu këtë botë edhe në ahiret, atër do të mi pasu gjurmë të pejgamberit sallallahu alajhi. Pasaj këto fjalë që i ndëgjum për pejgamberin sasam, do tjenë shembuj për neve. Lëkat kane lëkum fi Rasulillahi usvetun hasanetun, limen kane jërgju Allahe wal jaumi l'akhir. Jonë të dërguar e Allah të keni pas, e keni shembulin më të mirë, thëtë Allah subhanahu wa ta'ala. Për atë i cili shpreson ditën e fundit, e shpreson jetën, a i cili shpreson që me hinë gjenet, atër shembulin më të mirë e ka,
shembullin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj ti në jetën tënde patjetër ke më gjet veten tënde në një prej gjendjeve që ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kështu që nëse don me të kalu ato duke qenë kënaqësi në Allah subhanahu wa taala, atë të jetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shembulli për ty. Nëse ti don që me të kalu mënyrën më të mirë, atë pengesë që të ka dhënë jetën tënde, atëherë le të jetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shembulli më i mirë për ty. Në adhurimet tonë, ndaj Allah subhanahu wa taala, le të jetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sparin akiden, besimin në Allah subhanahu wa taala, të jetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në adhurimet tonë gjithashtu. Sjelljet tua, moralin ton, raportet që i ki me të tjerë, me njerëz të tjerë përgjithësi, me të afërmit, me gruan, me fëmijët. Sprova që ndodhin gjatë jetës, sprova urisë, sprova me arritjes mundjes. Dhe për çdo lëvizje tonë, për çdo vepër tonë, për çdo moment, çast tjetër tonë, le të jetë pejgamberi sa zonë shembullit. Prandaj nëse shqojmë edhe studiojmë detaje, sirën, biografinë e pejgamberi sa zonë, shkrimin e tij, atëherë e gjejmë se për çdo njeri, morali pejgamberi sa zonë dhe sjella e tij mjafton. Edhe aty e gjejmë shembullin edhe zgjidhjen më të mirë. Allahu alem, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi, wa ashabihi, wa sallam.